Sulme me raketa dhe viktima është kjo panorama më e fundit që vjen nga Ukraina. Ministri jashtëm Ukrainas Dimitri Kuleba ka dhënë dorëheqjen e cila pason dorëheqjen e tre ministrave të tjerë një ditë më parë, kur kanë kaluar 923 ditë nga fillimi i luftës në Ukrainë. Forcat ruse kanë kryer një ndër sulmet më të përgjakshme në qytetin Poltava, duke goditur me raketa balistike një spital dhe një shkollë në ditën kur fëmijët sapo kishin nisur vitin e ri shkollor, ndërsa sot, sikur se ndoqim nga materiali, forcat ruse kanë ndërmarr një sulm gjatë natës kundër qytetit Ukrainas të Lviv në perëndim të vendit me raketa hipersonike Kinzhal. Dinamikën e luftës në terren dhe situatën politike do të analizojmë me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Ledion Krisafi. Mirëseerdh në studio Ledion. Faleminderit si gjithmonë për zhvilluar këtë analizë të luftës, gjithmonë duke shoqëruar edhe përmes hartave për ta kuptuar më mirë se çfarë ndodh në terren, se si po zhvillohet lufta. Atëherë ka patur luftime gjatë dy ditëve të fundit, ndërmë të forta, si kur se ishte ajo e Poltavës. Mund në asjarosh konkretisht deri ku ka ndërhyrë forcat ruse? Thani, dy gjere, para kjo është një pamje e plot, le themi, situatës për momentin në shkallë të, le themi, të gjërë që sa ishtë gëndodhë në Ukrajinë. Kjo është gjithë zona në cilin Rusia ka në kontrol në Ukrajinë. Ka një ndryshimet me gjithë se në teren janë, le themi, të konsideruash për nga parasysh se sa nga dalë lëviz lufta në Ukrainë, po e parë në përgjithësi nuk duket se në një ndryshim shumë i madh, ndryshim i rëndësishëm është kjo zona këtu afër Pokrovskit, do ta shohim edhe më vonë me detaj. Ajo është domethënë çfarë ndodh aty? Ka një afrim drejt qytetit të Pokrovskut, por e parë në tërësi sigurisht që është një ndryshim fare vogël, bëhet fjalë për disa qindra kilometra katror. Poltava që është këtu afër Harkivit, është shumë interesante goditja që ka ndodhur dje në Poltava, sepse është goditur një shkollë ushtarake ukrainase, cilët merreshin me komunikimet. Bëhet fjalë të paktën nga disa deputet Ukrainas po flisnin për qindra të vrarë dhe plagosur në Poltava. Shumë interesante është fakti që në Poltava dje kanë vdekur dhe instruktor suedez. Okay. Pra, sigur që Ukraina nuk mund të pranoj që kanë vdekur instruktorët suedez, por vetë, le themi, pjestarë të ushtrisë suedeze kanë shkruar në Facebook, në llogaritë tyre në Facebook, që shokët e tyre, kolegët e tyre kanë vdekur dje në Poltava. Ne nuk kuptojmë diçka, Ledion. Poltava ishte një objektiv i forcave ruse për të goditur në Poltava, në këtë qytet? Gjithë Ukraina është objektivi i forcave ruse. Dakor, po për të arritur deri këtu, po të kemi parasysh sa larg është nga kufiri. Kam përshtypjen për rusët ishte një gjë, le të themi, një mundësi shumë e mirë të godisnin një grup shumë të madh ushtarësh dhe specialistësh, sidomos një pjesë e tyre thashë ishin instruktor perëndimor, ku bëhet fjalë për suedezët, që kanë goditur direkt dhe kanë eliminuar nga, le të themi, nga fusha e betejës. Prandaj ajo Poltavës ka qenë goditje shumë e madhe dje për Ukrainën, por shkoja sot që The New York Times i kishte quajtur si ndoshta goditja më e madhe moralit që ka marrë Ukraina në muajt fundit, sepse nuk është lehtë të vrasësh dhe plagosësh qindra ushtarak dhe instruktor një herësh, por nëse e shohim në tërësi hartën, pra ndryshimet janë të vogla duke parë në tërësi, por do ta shohim më vonë në detaj, do shohim që ka një ndryshim shumë të rëndësishëm pikërisht në zonën e Donjeckut. Okej, kalojmë tek harta tjetër. Tani për të kuptuar fikse se çfarë ka ndodhur në zonën e Donjeckut. Zona e Donjeckut është shumë e rëndësishme, gjithë rajoni i Donjeckut. Për të bërë një krahasim, për të kuptuar, gjithë rajoni i Donjeckut është pak më i vogël se Shqipëria si sipërfaqe. Pra nuk është, le të themi, i madh, por nuk është as i vogël për të pushtuar. Kjo hartë është e 7 marsit të vitit 2024. Dhe shikoni distancën mes qytetit të Pokrovskut dhe qytetit të Avdiivkës. Bëhet fjalë për rreth 40 kilometra mes njëri tjetrit. Pra është një distancë konsiderueshme që ka qenë në mars të këtij viti. Dhe Pokrovsku është një qytet shumë i rëndësishëm për zonën e Donjeckut, sepse një pjesë e madhe e ushtrisë ukrainase në zonën jugore të Donjeckut furnizohet nga Pokrovsku. Pa në momentin që ushtria ruse pushton Pokrovskun, do thotë që gjithë zona e mposhtme mund të pushtohet fare lart nga ushtria ruse, sepse ushtria ukrainase nuk do ketë mundësi për të furnizuar nga Pokrovsku. Okay. Plus si Pokrovsku është një qytet i madh, le të themi, për zonën e Donjeckut. Para luftës kishte rreth 60.000 banor, pra është një qytet i konsiderueshëm dhe shumë interesante është fakti që pas Pokrovskut vjen linja administrative e rajonit të Donjeckut. Pra përfundon rajoni i Donjeckut, fillon rajoni i Dnjeprit. Dhe fakti tjetër interesant është që nëse ushtria ruse merr Pokrovskun, do thotë që pas Pokrovskut nuk ka më fortifikime. Okej, okay, prandaj edhe synon ushtria ruse për këto arsye, për ta marrë. Plus fakti që zona e Donjeckut me përjashtim të kufirit mes Koresë Veriut dhe Koresë Jugut është ka qenë zona më fortifikuar në botë që ekziston. Dhe në javët e fundit ushtria ruse ka arritur të thyejë të gjitha fortifikimet ukrainase që ekzistonin prej 10 vitesh. Pra nuk ka më në gjithë të zonën, këtu nuk ka më fortifikime, le të themi ashtu siç kanë qenë para 10 vitesh.